Preshevicë, unë jam që tash edhe ma herët njeri i hekave, e di qysh unë e menova që kur erdha këtu, thash, a din që bereqet edhe ti po don Zoti se që mu qel një derë, po më duket ajo qefserja po do me ma mshel. Jo, ngëm, leti ato se që mund ki këtu, çka do që të kish nevoj tash e tutje llogarit e one. Sheficë, unë e kam nevoj veç me më përkro edhe me më nejt ofër se unë jam e shkrumune. O, Zot, që pas ke hjek ti? Ku, a është more normal, ata njerëz me pas atë shpirt atë të keq? Edhe tani një ditë e Sheficë, unë veç kërë e kum po vetën që më kanë qitë si pa qovër për shpis, që veç që të fistan ma kanë lonë vesh, bile edhe këto nuk gëzej me desh, kurse du të na ma morrin, e tani jes edhe pa to. Ani jo, jo, hajse unë të bi tesha, kam tesha të shpia dhe t'i bi. Edhe pse nashta numri s'të përshtatet, po bëj zgjidhje diçka. Hajde se unë vetë i ngushtoj se edhe këto e kum ngushtu vetë e kum pri. Allah, ndorë tone. Pa di qysh, mos u po për marak, që edhe ai jemi që tri ditë s'mu ka lajmëru. Ku qysh që tri ditë s'ka shkrua? Jo, që tri ditë s'ka shkru, po ati shpesh i bën vaki kështu, s'është për më që ditë. Për dhe ti e paske zemrën e përvlume si une.